Në rast se Ursula von der Leyen nuk do arritë të siguroj shumicën e votave në Parlamentin Evropian në zgjedhjet e ardhshme për kreun e Komisionit Evropian, kryeministri aktual i Greqisë Kyriakos Mitsotakis mund të ndërhyjë si një kandidat alternativ nga radhët e Partisë Popullore Evropiane, por që të ketë një shans, ai duhet fitojë së pari ndaj Emmanuel Macron. Mitsotakis mund të thotë se nuk është i interesuar për këtë post, por në realitet, ai po krijon që nga viti 2022 terrenin për të bërë zyrtar i ardhshëm i lartë i BE-s. I mbështetur nga Manfred Weber, ai është bërë praktikisht numri 2 i PPS, duke u forcuar ndjeshëm profilin e tij në gjirin e Unionit. Në fakt, vetë presidenti i PPS mund të dëshirojë që t'i japë një shans të ri Ursula von der Leyen. Tek e fundit, ishte ajo që e kaloi Spitzen kandidatin kryesor Weber 5 vjet më parë, duke u shfaqur me sa duket nga askund për t'i rrëmbyer presidencën nga duart. Tani von der Leyen pritet të hasë jo pak vështirësi në synimin e saj për t'u zgjedhur në detyrë edhe për një mandat tjetër. Forcimi i pozitës së nacional konservatorëve në mbar Evropën po e ndryshon ekuilibrin e pushtetit, si në Bruksel po ashtu edhe në Strasburg. Disa nga ish-mbështetësit e saj kryesor janë sot mosbesues në lidhje me kandidaturën e saj. Sipas Bloomberg, presidenti francez Emmanuel Macron, që luajti një rol të rëndësishëm në zgjedhjen e Ursula von der Leyen si presidente të Komisionit Evropian 5 vjet më parë, ka hyrë tashmë në bisedime me liderët e BE-s për të gjetur një kandidat tjetër për këto poste të lartë. Opsioni tjetër kryesor që po diskutohet aktualisht është Mario Draghi. Veterani italian duket se ka mbështetjen e Emmanuel Macron, por kandidatura e tij mund të mos duket tërheqëse për vendet e anëtare të BE-s, që nuk pajtohen me pikpamjet e tij mbi çështjen e borxhit. Mitsotakis dhe Macron dikur ishin shumë të afërt me njëri tjetrin. Në vitin 2021, Greqia dhe Franca nënshkruan një marrëveshje në fushën e mbrojtjes. Athina bleu një skuadron avionësh luftarak francez Rafael, fregatat FDI, si dhe negocioi blerjen e disa anijeve korveta. Po ashtu giganti i francez i energjetikës Total ishte një nga favoritët për shpimet e planifikuara në det të hapur në zonën ekonomike ekskluzive në ujrat detare greke. Megjithatë, fryma e aleancës Greqi-Francë nuk i qëndroi kohës. Vitin e kaluar Greqia njoftoi blerjen e avionëve luftarak amerikan F-35, si dhe interesin e saj për t'u bashkuar me programin e marinës së SBA-s për ndërtimin e fregatave. Njëkohësisht, Athina ju nënshtrua presionit të SBA-s dhe Turqisë dhe nuk deklaroi zonat e saj detare në Mesdheun Lindor. Madje kohët e fundit është acaruar marrëdhënia midis dy udhëheqësve. Në shkurt, grupi i ri për të rritja e Macron e kritikoi Mitsotakisin në Parlamentin Evropian, duke mbështetur një rezolutë që e kritikon ashpër Greqinë në lidhje me të metat e sundimit të ligjit në vend. Ndërkohë, disa javë më parë, presidenti francez anuloi vizitën e tij në Greqi, ku do të merrte pjesë edhe në ceremoninë ndezjes së flagës së lojërave olimpike. Kësaj kryeministri grek e kuptoi se nëse dëshiron të qëndrojë gjallë në garën për një post më të lartë evropian, atëherë duhet të rifitojë mbështetjen e aleatit të tij të vjetër. Në një lëvizje të papritur, Greqia njoftoi muajin e kaluar blerjen e një grupi tjetër avionësh luftarak francez Rafael, hoqitur nga interesi i saj për ndërtimin dhe blerjen e fregatave amerikane Constellation, dhe po mendon të blejë një tjetër fregat franceze IHD. Është më e qartë se kryeministri po e përdor buxhetin e mbrojtjes së Greqisë për të ndjekur ambicjet e tij personale, tha për Bruxelles Signal. Ish drejtori i komunikimit të Ministrisë së Mbrojtjes, Andreas Papakiriakopoulos. Dhe pikërisht për të njëjtën arsye, autoritetet greke nuk po e ngarkojnë me faj kompaninë hekurudhore italiane, që drejton hekurudhat greke për aksidentin tragjik të Tempit, që i mori jetën 57 personave, shtoi ai. Në fakt, për arritjen e synimeve të tij për të marrë drejtimin e presidencës së Komisionit Evropian, apo atë të Këshillit Evropian, Mitsotakis mund të ketë nevojë edhe për Giorgia Melonin. Drejtuesja italiane pritet të ketë një rol përcaktues në zhvillimet në Bruksel pas zgjedhjeve të ardhshme evropiane, që të gjitha sondazhet sugjerojnë se në zgjedhjet e ardhshme evropiane, partia në pushtet greke pritet të humbasë 20-25% të votuesve të saj të vitit 2023. Ndaj është e kuptueshme që Mitsotakis të dëshirojë të transferohet në Bruksel, por sipas kritikëve, ky synim ka një kosto dhe ajo duhet paguhet me taksa paguesit grek.